Por mua më bën përshtypje diçka Feride. Tani ky zjarri këtu në majën, në malin e Çikës, në majën e malit që është në fushpamin e Dërmiut. Tani ky shteti jon një helikopter më vëlla, nuk e kishte që ditën e parë ta shuante. Nuk e diën janë, ndihmon dot me një plan të shpejtë të zjarrit. Në fakt edhe tymi po thuajse ka pushtuar gjithë bregdetin e Dërmiut, na vjen keq për këtë fakt. Që realiteti i hidhur që do duket edhe në kamerat tona sepse po na pushton tymi. Më vjen të marr gjithçka të stafit me kopa dhe ujë të shkojmë ta fikim më vllaj. E kupton, nuk e di ç'bëhet në këtë vend.